si është dhe mundur që një situatë të tillë të përsëritet dhe realisht a mund të jetë fajtore Covidi për një situatë ku dalin rezultatet kaq keq për nxënësit kosovar. Mirëmbrëma, kushtim në fakt duke pa gjithë lakoret gjitha vende ka është e vërtet që gjatë Covidit ose versionit fundit ka pas një ramje të rezultateve dhe mund të jetë edhe arsye që ka pas një momentum që sistemi arsimor nuk ka mujtë me performu në mënyrën më të mirë të mundshme, se kanë qenë rrethana të jashtëzakonshme dhe kjo është diçka që mund ta konsiderojmë si faktor. Mirë po, në anën tjetër ne gjithherë edhe konfirmojmë që sistemi arsimi në Kosovë nuk është në nivelin e duhur dhe ka shumë potencial apo nevojë për përmirësime. Do të thotë sistemi shëndetësor, sistemi arsimit janë dy sistemet që ne gjithherë në çdo mënyrë themi publike apo formate kërkojnë një përmirësim të vazhdueshëm dhe unë mendoj që këtu në këtë rast i kemi dy fokuse. Njëna është vetë sistemi, i cili nuk është mirë i etabluar, nuk është mirë i harmonizuar mes palëve të interesit. Ajo vrejet praktikisht, vrejet privatisht, për vetë edhe profesionalisht në të gjitha nivellet. Dhe në anën tjetër është vetë përgatitja për të marrë pjesë në një sukses, në një garë, në një momentum i cili është një standard tash i njoftë botëror. Po. Dhe isha duke menduar gjatë pandemisë si ka mundur të kryhet ky test, nëse ka ndodhur gjatë pandemisë dhe nëse nuk ka pasur kontakt ose kështu shkuarje direkte shkohet në test, ka ndodhur online, u qartësua kjo apo kjo mbetet pezull edhe më tutje? Nuk e di me që me një varforme faj u la tek periudha e Covidit, po më tha dikush në reagimet që i pash edhe online, por edhe që mora para ose gjatë krijimit të këti panel gjatë emisionit, më thanë që Covid nuk ka patur vetëm Kosova, kanë patur edhe vende tjera. Po thash, të gjithë kanë pas të gjitha pak një ramje, po thash gjithata kanë pas Covid dhe kanë dalë më mirë dhe është e kuptueshme që ky pozicion nuk është pozicion i mirë për neve dhe realisht është një pozicion që nuk e pëlqejmë, nuk duke sikur me qenë real rrethanat normale të Kosovës, sepse janë pozitat më të fundit të mundshme. Dhe duke jetu në rrethana treja, formate treja, duke pa që çdo vit ka pas një vazhdimësi në infrastrukturë, në gjana tjera, me mbet prap në pozitat e fundit është vërtet një pikë që duhet me reflektu shumë a shumë. Unë s'kisha pas qef me reflektu vetëm kur vinë këtu raporte, rankime, botërore ose formate dhe në ngrisin neve në një debat, po kishtë qenë shumë e rëndësishme që ne gjithë do dita kemi një ngritje, një debat tjilë për arsimin Kosovë, cilësin arsimin Kosovë, sepse vërtet nuk është në nivelin që duhet me qenë. Dhe unë kisha pas qef ma shumë, kisha ka një i lumë tërë që ne me pas një rankim nacional, mes shkollave, mes individve dhe me zhvillu vetëve tiju kritiken në mbranshme, se sa vetëm me pas një reflektim nga një palje tretë, cëla tani aty ka hapësirat mjaftueshme për me debatu se a është modeli adekuat për neve, a është real, a është e vërtet, e kështë me rrasë. Gjitha në këtu nivellet e rankime e botërore mund të kesh pro e kontra se qka është e vërtet a rrëth të cilësisë edhe në qëfar formit. Dhe me thanë, këtu debate kemë edhe nivell universitetet, a ju në rankimet botërore vërtet ato që e konfirmojnë, ka rankime të ndryshme, ka mënyra të ndryshme. Me ngritë formatin e vlerësimit. Shë që në këtë pikë është e vërtet që për mu sisteme endës është kompletu ashtu që konfirman në base një menagjimit cilësis si pas praktikave të mira botërore në gjithë rrethanat dhe një kësishë për mu është shumë e qarë që procesi nuk është i përgatitur, sistemi jo nuk ka qenë mirë i përgatitur nga informimi, orientimi, koncentrimi, motivimi, i gjithë palëve të intereset që me pas sukses në PISA. Kjo në kuptonë, nga gjithë hierarkinë, nga lartë poshtë dhe punga poshtë lartë poshtë. Jo vetëm lartë poshtë, po gjithë edhe prindi, edhe mësimdhënësi, edhe drejtori shkollës, edhe vetë mësimdhënësi për një, temi një loj gare nacionale që na me dalë ma mirë, unë nuk e kom pa që është bo një debat i mirë, nuk është promovu, nuk është ngritë flamuri Kosovët që me tha ne dalëm si vjetë ma mirë, duhet të organizohme, është mbajt një proces, mendoj profesional, se s'ka pas që ka mos më mbajt, po nuk është përgadit që është përgaditemi në gara botërore kërë marim pjesë në robotika, më formate, sepse në shumë gara Kosova kanë zonë dhe vendet para në botë, me këta njerëz, me këta nëzonsa. Pra ndaj, mendoj që edhe procesi përgaditjes edhe i përmbylles ka potencial, po kjo është veç pike dytë në raport me
gjendjen e sistemit edukativ dhe potencialin dhe nevojat për përmirësim. Gasha, duhet i besohet pisës, çfarë